Shumë nga prindrit nuk e din që ekziston Google Kids dhe YouTube Kids për të mbrojtur fëmijët nga materialet jo të përshtatshme për moshën e tyre. Psikologja Lore Lagaruli thotë se këto dritare janë në zgjidhje në epokën e teknologjisë. Çdo telefon e ka atë opsionin e kontrollit prindëror, madje ka edhe është dhe YouTube Kids, YouTube për fëmijë, është edhe Google Kids që shumë pak njerëz e dinë dhe aksesojnë pra. Por pavarësisht punës së prindërve, ndikimi i shoqërisë është i pashmangshëm. Lojrat me sfidat rrezikshme dhe bullizimi online janë dy nga rreziqet me të cilat përballen adoleshentët. Disa sfida që janë shumë negative dhe shumë të rrezikshme, të tipit që në nivel pra në shkallë, pra nga më e lehta tek më e vështira, fëmia apo adoleshenti duhet të lëndojë veten, sepse nëse nuk e bën, do të thonë përjashtohet nga loja, nuk është i mirë mjaftueshëm dhe për adoleshentin është shumë problem pranimi i grupit. Do të thonë nuk janë të rralla dhe të pakta rastet që merret një foto e sikletshme e dikujt, bëhet virale në rrjetin e grupit në klasës të shkollës, hapin grupe, e bëjnë meme. Për të mbajtur larg rrjeteve sociale, prindrit shpesh i angazhojnë fëmijët në kurse, por kjo nuk është zgjidhja ideale. Ka raste që agenda e fëmijës bëhet më e zënë se agenda e një thrituri dhe fëmija frustrohet shumë. Dhe ajo që ndodh është që, domethënë, unë do pyesja që a do fëmija të bëj këtë kurs, pra shkoj edhe në notë, shkoj edhe në kitar, shkoj edhe në pikturë, shkoj edhe në anglisht, apo do prindi që të ketë një fëmijë që i bën gjitha këto. Aksesi pa kontrolluar në rrjetet sociale fatkeqësisht ka shkaktuar vdekjen e një 13 vjeçari në Lushnjë në 2021, i cili u gjeti varur në dhomën e tij nga familjarët.